Falënderit gjithve kolegë që sot jeni në një përgjigj ftesës që së bashku solidarizohemi me viktimat e sulmit të tmerrshëm që ndodhi dje në Paris, të ndajmë dhimbje bashkë me familjarët e këtyre kolegëve që humbën jetën nga një akt i tmerrshëm. Kjo është një ditë e dhimbshme për ne dhe nuk me fjalë nuk mund të përshkruhet ajo çfarë ndjen për kolegët tonë. Megjithatë ne solidarizohemi me ta. Asociacioni i gazetarëve të Kosovës vlerëson se sulmi i djeshëm dhe çfarë do sulmi ndaj ndaj mediave, ndaj gazetarëve është një përpjekje e dështuar për ta mbytur fjalën e lirë. Gazetarët do të vazhdojmë të përkrahim njëri tjetrin, do të vazhdojmë të ngrejmë zërin për padrejtësitë dhe për të gjitha ato çfarë ndodhin rreth nesh, do të vazhdojmë të informojmë drejt opinionin e gjerë. Fjalët janë të pakta për ta përshkruar ata dhe për të tregu se çfarë dhimbje është në mesin e kolegëve gazetar. I will just say a few words in English. I just want to thanks all the people, especially here in Kosovo, who expressed solidarity with the victims and their family. Thank you very much. Nous sommes Charlie. Je suis pas bon.